të bëjmë lutjen ose dhikrin e daljes nga shpia. Kur të dalim nga shpia, të themi dhikrin, Bismillah, wa tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Me emrin e Allahut, jam mbështetur Allahut, nuk mund bëhet asnjë lëvizje, dhe nuk mund të kesh fuqi për të bërë diçka, vetëm se me vullnetin ose ndihmën e Allahut. Bismillah me emrin e Allahut. Jam mbështetur Allahut. Çeshin time e kam lënë dorë të Allahut. Jam dorëzuar Allahut. Nuk mund bëhet asgjë. S'mund bëhet as lëvizje. S'mund kesh fuqi për të bërë diçka vetëm se me ndihmën e Allahut ose me vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Përmendet në hadith se i dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush e thot do thuhet për ta. Hudite, wa kufite, wa vukit. Do jesh i ozuar, do të mjaftoj Allahu, pra do të ozoj Allahu, do të mjaftoj Allahu, dhe s'ka pekeshe, truen Allahu në të kshijat, kufite, wa vukit, dhe Allahu lartur të mbron nga të kshijat. Kështu që kjo njëri do tjeti mbrojtu nga shejtani. Dhe do i thot një shejtan, shejtani tjetër, kejfe ale kebi rëgjullin. Qëfar mund t'i bërë që njëri ju, i cili është i ozuar, i ruajtur, që ka mjaftu e shmëri, Allahu e ruan, i mjafton Allahu e ruan Allahu, dhe e mbron Allahu nga të këshijat. Në nështojmë edhe pjesën tjetë, Allahume inja u dhubike, en adilla u dhalla, u azilla, u zalla, u adhima, u dhlama, u ajhala, au jujhala alejja. Të bëjmë sa ma shumë lutja. Sepse lutja bën dua, inna dua jenfa'u mimma nezela, wa mimma lem jenzil. Lutja, si që ka thënë i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, bën dobi për atë që ka rënë dhe për atë që nuk ka rënë. Lutja bën dobi për atë që ka rënë dhe për atë që nuk ka rënë. Prandaj të bëjmë sa më shumë lutje që Allahu na ruaj nga të këqijat.